për të 39-ën herë në Prishtinë u hap seminari për gjuhën dhe letërsinë shqiptare. Në këtë program që ka si bosh disa tema për 3 sesione, jam bërbash studiues të albanologjisë dhe student nga e gjithë bota. Kryeministri Albin Kurti tha se albanologjia është shkencë që drejton dijen shqiptare duke thënë se duhet të synojnë shkencën më të lartë të Shqipës, kudo që janë shqiptarët. Ne duhet pra të synojnë shkencën më të lartë të Shqipës, por edhe në pedagogjin më krijuese dhe më operative të saj kudo që janë shqiptarët. Naturisht që këtu mendohet si faktori fuqishëm mësimi i Shqipës nga mësuesit tonë në Mërgat dhe Shqipja si disiplinë në universitete të huaja. E për drejtorin e seminarit Shkumbin Munishi, ky edicion është organizuar në kohë rekord, derisa shtoi se interesimi ka qenë shumë i madh. Edhe si jetë vazhduan me të njëjtin qasje, me të njëjtin kompulsi, duke mos u pajtuar që një situatë normale, ti bëj jo normale aktivitetin tonë normale. Rektori Universitetit të Prishtinës Nasser Sahiti potencoi se ky aktivitet është i rëndësishëm së veçantë për kombin shqiptar. Që ta këndinimi di, ky aktivitet që sot dhe për të ruar, një jetë për faktin që njërë, se kam bajtë në gjallë interesit të huajve për përvecimin e gjuhës dhe kulturës tonë, por edhe për faktin që të juar të më të rënda ka rritët të mblerë të rrejtës antarion nga Evropa dhe bota. Temat kryesore në sesionin e gjuhës do të jenë struktura e Shqipës së vjetër dhe Shqipja dhe variabilitetet e saj. Në letërsi, vetmia dhe veçimi në letërsinë Shqipe dhe mësimdhënja e letërsisë në mijëvjeçarin e ri. Derisa në kulturë, roli i medias në periudhën e infodemisë dhe fake news në epokën e vetkomunikimit. Seminari do të zgjasë deri më 3 shtator.